Gazetari i A2 CNN Altin Sulçe, në një intervistë për median polake Sport 3, ka komentuar humbjen e Shqipërisë ndaj Polonisë, duke theksuar se rezultati erdhi si pasojë e taktikës së gabuar dhe mosshfrytëzimit të rasteve. Sipas tij, përballja ishte parashikuar e vështirë që para nisjes, duke parë nivelin e kundërshtarit dhe faktin që ndeshja u zhvillua në transfertë, përpara një publiku të madh vendas. Megjithatë, ai kritikoi qasjen e trajnerit Sylvinho, duke e cilësuar si tepër mbrojtëse. Zhgënjim? E dinim para ndeshjes që do të ishte një takim shumë i vështirë. Polonia është një komb me histori të madhe futbolli dhe një kundërshtar i fortë. Luajtëm në fushën e tyre, përpara dhjetra mijëra tifozëve, por si në futboll, shpresa ekziston gjithmonë. Sipas mendimit tim, nuk ishte një taktikë e mirë nga trajneri Sylvinho. Ai zgjodhi një taktikë mbrojtëse, duke u tërhequr dhe duke u përpjekur të kontrollojë gjithçka, por në futboll kjo është e pamundur për 90 minuta. Pse? Formacioni që ai vendosi nuk ishte në një ditë të mirë. Mund të ketë kritika për lojtarët që zbritën në fushë. Portieri Thomas Strakosha bëri një gabim te goli i parë dhe kjo kushtoi shumë. A mund të thuhet se për humbjen 1-2 mund të fajësohet Nedim Bajrami për rastin e humbur në fillim të pjesës së dytë kur ishit në avantazh? Kështu është futbolli. Nëse nuk shënon, nëse nuk shfrytëzon rastet e mira, kjo të kthehet kundër dhe fatkeqësisht kështu ndodhi për ne. Një rast të mirë nuk e pati vetëm Bajrami, por edhe Stavro Pilo. Unë prisja të luanin edhe lojtarë të tjerë, si Anis Mehmeti, që luan në Angli, apo Ernest Muçi, i talentuar dhe në formë të mirë, por Sylvinho preferon një taktikë mbrojtëse. Ky është problem kur përballesh me kundërshtarë të fortë si Polonia, e cila ka shumë lojtarë cilësorë dhe luan një futboll fizik. A do ta mbajë Sylvinho postin si trajner i kombëtares, ku është që nga viti 2023? Ka shumë pikëpyetje. Do të shohim si do të zhvillohen gjërat. Federata jonë thotë se kontrata e tij vazhdon. Është firmosur deri në korrik 2026. Pas humbjes me Poloninë, është e vështirë të thuhet çfarë do të ndodhë. Shumë mendojnë se kemi lojtarë të mirë, që luajnë në klube të mira, si Muçi te Trabzonspori. Këtë sezon ka shënuar 10 gola dhe 4 asistime, por ndaj jush luajti vetëm disa minuta. Kemi lojtarë të talentuar dhe kreativ, por filozofia e trajnerit është Catenaccio, një shkollë e vjetër mbrojtëse. Në futbollin modern, nuk mund të luash me një sistem ku ke 5 mbrojtës para portierit dhe 5 të tjerë përpara tyre për të mbrojtur. Nuk është sistem modern, siç u pa edhe në ndeshjen në Poloni. Në eliminatoret e botërorit, keni pësuar vetëm 5 gola në grup me Anglinë dhe Serbinë, 4 prej tyre nga Anglia. Pikërisht, është e vështirë të na shënosh, por Polonia në një moment të vështirë për ta, arriti ta bëjë këtë dy herë. Suedia është gjithashtu një kundërshtar i fortë, por Polonia ka lojtarë cilësor si Zielinski dhe mbi të gjitha Lewandowski, i cili motivon të rinjtë dhe është një lider i vërtetë. Pyetja e fundit. Shqipëria nuk është në finale, por Kosova po, pasi mundi Sllovakinë dhe do të përballet me Turqinë në Prishtinë. Si janë marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë? Praktikisht, jemi një vend i vetëm, të ndarë vetëm për arsye politike.